para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Moderatorja e njohur Kiara Tito, një nga emrat më të përmendur në mediat rrost për lidhjen e saj me këngëtarin Luiz Zelli, është në muajin e fundit të pritjes së ëmbël. Gjatë kësaj periudhe, ajo ka qenë mjaft afër me fansat, duke i updateuar për çdo shqetësim apo çdo goditje barku nga bebja e saj. Por së fundmi, me anë të një postimi në Instastory, ajo ka pyetur ndjekësit e saj për sugjerime emrash për vajza. Nga ky Instastory, kuptojmë që emri i vajzës së tyre ende nuk është vendosur. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se moderatorja dhe këngëtari u njohën në shtëpinë më të famshme në Shqipëri dhe romanca e tyre vazhdoi edhe jashtë, ndërsa tani ata janë në pritje të një vajze, donë se gjysma e fansave të tyre ishin të bindur se dashuria e tyre ishte vetëm për lojë.